Luis Eli niset për në Itali, por përpara se ai të udhëtojë, i bën dhuratën më të bukur Keratitos. Keratito filmon momentin kur Luis Eli ka shkuar në shtëpi dhe i ka vendosur varse në qafë. Reagimi saj është mjaft i bukur, pasi ai ka dhuruar një varse floriri me një diamant, simbol i dashurisë së tij. Dhe tregon se tashmë para se të ikën në Itali, varse do tjetë ajo që do të mbroj Keratiton në mungesën e ti. Dhe pa diskutim, të gjithë janë shprehur se Luis Eli është mjaft i kujdesshëm në lidhje me dhuratat që bën ndaj bashkëshortes e ti Keratiton, ndërkohë që ai shprehet se dhuratat ndaj saj nuk do të mbarojnë asnjëherë. Ai nuk do të kursehet për faktin e vetëm se diçka që e bën të lumtur Kiarën pa diskutim, më bën të lumtur dhe mua.